Teta Ramize, na e kena fol shumë ma herët, qysh e ke fillu gjithçka, po du me ditë edhe një herë, qysh ke ideja që me ardhë deri në qëto ditë? Unë e di që e ke nis me pak. E kum nis me pak edhe për çudi, edhe gjithherë e kom thonë, që shukon veç ideja ma, kështu e kum pas në plan, po jo me flia, me kum pas plan diçka tjetër me bo diçka temen, amo ideja e veç e u kon mu largu për një vendit punës, se gjithherë e kum se ku im kom të punu, do isha mu largu për që ati veni, edhe si opcion e bona, thash po du me bo diçka për vete. Se mos mu bo shefi vetës. Se ko shefa që ta lodhin, s'munësh me duru mo, edhe e po që mo nuk muj me duru, për që ata drejt po të kallzoj, thash, pse mos më bo në shef vetës tem. A pushove në një periudhë para se m'ja nis vet, a di se të lodhi puna e kalume dhe the, jo mërë të pushoj, hequ punës, po du më marrë me kur gjo. Kum pushu pak, kum pushu një javë ditë nashta jam shku. Edhe me një herë në punë. Pushu, edhe me një herë ja kum nis, kum menu një, dy, se për që s'muj me jep gjëvo, se kum mendu. Që me qenë se s'u një jep gjevop, ose s'mund është mi ju jep llogaritë aty në telefonin çdo moment e po bën, nuk e di a është porosi, shko kape 100%. lirisht. Që? Përshëndetje. Po, urdhnoni. Mirë, faleminderit. Po. Hajde të përshëndes të më thonë.